flasin sezoni i parë, episodi i parë. Episodi i parë i podcastit flasim me intervistues kryeministrin Edi Rama. Titullohet Krenari dhe u publikua sot në platforma digitale të dëgjimit. Të intervistuarit ishin 7 sportistë të shquar shqiptar, që kanë sjellë në shtëpinë e tyre medalje e arritje olimpike. Në pjesën e parë nga Luiza Gega, Terkan Qerimaj, Briken Çalja dhe Alban Beqiri. Katërshi arrëfeu për 30 minuta rrugtimin, ndjenjat, vështirësitë, arsyet pse nuk janë dalur dhe momentet e humorit që nuk munguan. Përvezoj edhe për këtë podcast dhe ishte shumë interesante dhe gjitha pyetjet pikante. Këtë në mësë bëjë servil të ashtë, hajtë. Këtë kënë mendi kur i gjunë kundërshtarit me grush që të nëzitë që t'i bish më fort. Jo, mund të osh edhe që t'kam mend ty, përshumë. Kam mend ty edhe ramajk. Ndjenjat e krenarisë dhe mirënjohjes për vlerësimin i përçuan të katër sportistët, por ajo çka ishte më e rëndësishme për ta ishte edhe pensioni i përfituar si pasojë e gradimit. Kryeministri Rama shpreu se tashmë që një breng të madhe nga supi. Sportistëve që shkëlqejnë dhe i pastaj i përpin harresa, pasi lënë aktivitetin, kthehen në njerëz të zakonshëm, situata të papranueshme, varfërie dhe pamundësish. Kolonel, nën kolonel apo major në pension, është një lehtësim i madh për mua. Gjithmonë kam menduar se si do të jetë jeta ime kur të marrë fund karrierën si sportiste. Dhe gjithmonë kam pasur, le të themi, ankth për këtë pjesë se si do ta nis nga zero. Jo vetëm vlerësi moral, por që edhe që në nesër të kemi një rrog, le të themi, mund të them dinjitoze. Përse këta sportistë elitar nuk janë larguar nga Shqipëria? Por kanë përfaqësuar vendin pavarësisht pengesave. Luiza Gega shpreu se vetëm duke qëndruar dhe duke u bërë bashkë për të mirën e vendit, mund të shohim përparim. Sa do doja të isha edhe një herë 20 vjeç, sepse vërtet ne kemi nisur me shumë sakrificë, fillimisht unë ndjeja jo e barabartë me shtetet e tjera kur shkoja jashtë dhe konkuroja, por që vitet e fundit, sidomos këto dy vite, jemi ndjerë vërtet të barabartë. Peshëngritësit Qerimaj dhe Çalja rrëfyen momentet më sfiduese të karrierës së tyre, të cilësuara edhe si rënqëse nga Rama. Erkan Qerimaj tregoi për jetimet kur u akuzua për doping. Për mua ka qenë një nga sprovat më të forta të jetës, sportist pasi unë kisha kërkuar gjithmonë që të jenë çdo gjë brenda rregullave, çdo gjë të jetë e lejuar, çdo gjë brenda ligjit, momentin kur bien poshtë të ringrihet edhe herë lart. Dhe ky është momenti që unë ringrita edhe herë kur riktheva si kampion Evropë nga Izraeli. Nga ana tjetër, Briken Çalja tregoi herët kur doktori kishte kërkuar të ndalte stërvitjen dhe garat, në të kundërt mund të dëmtonte përfundimisht muskujt. Rasti i parë që ka qenë kampionati botëror në Amerikë, ishte rasti për dal kampion bote, kanë qenë dy prova, unë kam realisht kam qenë i pavetdijshëm sepse pjesa e trurit nuk mbushet me oksigjen. Provën e fundit kam humbur dhe ndjejat. Për këtë dia dhe para garas pse kisha bë analizat dhe i kisha jasur një shumë të lartë këto pjesën e muskujve, analizën e muskujve CPK-n. Dhe ishte një moment prap i dytë që ishte kampionati botëror i 2021-shit, kur po konsultoj me mjekun dhe po konsultonte trajneri me sakt dhe po i thoshte, "Kjo është tru spital apo është po duke bërë shërbime?" E mora parasysh rrezikun. Thash do ta çoj deri në fund pavarësisht problemit që unë mund të kem, edhe pse i te lodhur i raskapitur ja dole që të ngjitem në majën e botës. Fill pas shpalljes kampion bote, por të nis për udhtim për Shqipëri. Aty ka qenë Terkandi, më që ka qenë në udhtim me mua, unë aty kam rënë përsëri pa ndjeje, domethënë sepse ishte i pafuqishëm. E kur mendoje se podcasti po përfundonte, u surprizua me prezencën e tre xhudistëve kampione bote, Majlinda Kelmenti, Distria Krasniqi dhe Nora Gjakova. Majlinda Kelmendi tregoj me detaje të gjitha urvatjet drejt përfaqësimit të Kosovës në kampionatet ndërkombëtare. Fatkeqësisht, për shkak të mos përkrojes, është dosht me shku në shtetet tjera, me përfaqësu shtetet tjera. Unë jam një ndër ata sportistë që kam pasur oferta milionshe prej shteteve tjera. Jam ndje shumë krenore me veten, sepse gjatë kohës kur mua më kanë ardhur ato oferta prej shteteve tjera, realisht familja ime ka qenë një situatë shumë të vështirë ekonomike edhe që nuk kom qenë shumë e sigur nëse vendimi është i duhur ose jo. Edhe gjithmonë e them edhe potencoj që nuk ja kisha fol asnjëherë vetes nëse medalja ime olimpike kishku për një shtet tjetër. Pastaj në vitin 2013, pavarësisht që jam bu kampione botërore,
Prap se prap, në përgore ndërkumtore kampionate evropiane e botrore nuk më shleju me marë pjesë për Kosovë. Ne kemi taku Tonin, trajnerin ton, ne kemi qenë me fatë që Toni edhe familia ti kam pas punë mirë financiarisht, edhe ata kam pagu gjithë qka për ne. Shumë shpesh ka ndohë që ju që nuk e kam përkro, po kanë ditë me nxjerr të lashe, me nxjerr probleme. Pavarësisht se sa na kanë ignoru, na kanë neglizhu, nuk na kanë leju me marë pjesë, në momente tila ne jemi bo shumë të fortë, na është rrit ego. Kështu që unë ju kisha thonë trive që përderi sa sot, ne të trija jemi kampione olimpike. Prej një qytetit vogël të pesë, me 1 milion probleme që kemi pas, deri sa kemi arritë këtu, nuk kemi ndalë, atëherë sot është gjithçka shumë e thjeshtë. E teksa të 7 sportistët bashkuan duart me kryeministrin në mes të tavolinës së rumbullakët, ky i fundit na la takim në episodin e radhës. Sot i kemi dëshmuar sportistave edhe krejt njerëzve që sporti po e merr vendin e duhur.